Në e kryuar pas ti vendime? Lidhja Demokratike e Kosovës, si parti institucionale, shtëndërtuese, çdo vendim që është konform rendit kushtetues dhe ligjit, ne si subjekt e përkrajmë. Besni kësa është sfiduese marë parasysh rrethanat në teren? Fakti që në rrethanat tashme janë sfiduese, por mbetet institucionet vendosin për gjendjen dhe të shohim çka tutje. Mirë, bes, po lëvizim pak për shkak të mikrofonit, do të afrohem pak edhe të ndrojmë vendet, besnik. Zonë Azemi, si e shenim fakt gjithë vendimin e presidentës vendit në këtë situatë politike, është caktuar një datë zgjedhjeve derisa në teren duket pra se situata edhe mund të tensionohet marë parasysh qëndrimet ose veprimet që kanë bërë.